Nga 2300 asete që Agjencia Kosovare për Privatizim ja kishte propozuar qeveris, 1674, blera e sakt monetare të cilave nuk dihet, do të bartë në fondin sovran. Rajonet e Prishtines, Pejes dhe Prizrenit ka numrin më të lartë e aseteve që pritet të marrë në menaxhim ky fond. Me themelimin e fondit, zëvendës Ministri Ekonomisë Getuar Mjeku nuk e përjashtoi mundësinë e krijimit të ndërmarrjeve të reja. Duke fillu me Trepqen, si shoqi aksionare, pastaj Korporatën Energjetike të Kosovës, Postën e Kosovës, Telekomin e Kosovës ose Valën dhe dy ndërmarrjet e kurudhave që janë Infrakosi dhe Trenkosi. Por do të ketë edhe asete që janë nën administrimin e Agjencisë së Privatizimit, të cilat do të barten te fondi sovran dhe atje do të menaxhohen përmes një ndërmarrje të re. Mund ta kemi aty Brezovicën, Hotelin Grand. Ndonëse si pas zëvendës ministrit, fondi sovran është mekanizëm i domosdoshëm për zhvillim ekonomik, opozita ka dyshime. Madje për një ish ministret e financave, projekt ligji është antikushtetues. Për shembull të nini 65 atje thuhet që fondi sovran dhe ndërmarit e cila do të bëhen pjesë e fondit sovran, do më thonë nuk e kanë për obligim të zbatojnë ligjin e prokurimit publik, i cili për mua është tepër problematik, nuk e kanë për obligim të zbatojnë ligjin e punës, nuk e kanë për obligim të zbatojnë rregullat dhe kriteret e raportimit financiar, kontabilitetit dhe plot gjana tjera, andaj si tillë duket që është antikushtetues. Por këto pretendime të opozitës, ekzekutivi i vlerëson të pabazuara. Këto sfida dhe vazhdushme rrëth kushtetutshmënis janë vërtet parsyshme. Njëtët deputet ose grupe parlamentare që tash pëthon që ky ligj është jo kushtetus, kanë sfidu të azam ligjin për çmimet e produkteve bazike dhe tash na pa mundsojnë me embrojt konsumatorin në kohë kritike. Këte kanë bërë si duket vetëm për me embrojt interesat caktum. Bartja e aseteve nga Agjencia Kosovare Privatizimit të Fondi Sovran parashihet të bëhet brenda një periudhe 2-vjeçare. Bazuar në ligjin për agjencin, në rast të shpronësimit, për këtë proces ish drejtues të AKP-s kishin paraparë kosto milionshe.